Paraqitje të saj në komisione shpeshherë fillojnë ose përfundojnë me zhurme debate. Edhe këtë pramt, Ministri a Punëve të Jashtme, Donika Gërvala, po raportante në Komisionin Parlamentar për Punë të Jashtme, mbi çështjet më me rëndësi për Kosovën. Pres që Greqia së shpejti mund të lëviz drejt njohjes. Sa i përket fushatës të njohjeve, unë nuk e di se çfarë flet Daçiçi, natyrisht që e lexoj se çka flet Daçiçi. Por, të gjitha pretendimet e tyre të deri tanishme janë demantuar një nga një. Por për deputetin e PDK-s, Xhavet Halitin, shqetësim për të ishin ambasadat e Kosovës, që si pas ti ishin shëndruar në ambasada biznesi. Me pasaporta dhe me letra njoftime dhe shtyën me njëna tjetër kush përfiton më shumë nga tyrat që kanë me dhënjën e pasaportave. E këtë ja mohoi ministre Agërvala, duke thënë se ambasadat merren me nxitje të bizneseve të huaja për të rritur numrin e investimeve të huaja në Kosovë. Deputeti Haliti vazhdon të insistimin për marrjen e fjalës, gjë që çoi tension. Tensione më të mëdha u paraqitën në momentin kur deputetja e AAK-s Time Kadriaj ju drejtua ministrës Gërvala me disa pyetje. Antarja Komisionit për Punë të Jashtme nga AAK e akuzoi ministrën Gërvala lidhur me emërimin e ambasadorëve. Ju e mori një ambasador të korruptuar nga Kosova, Akuzat drejtuar ambasadorit Berisha i mohoi ministrja Gërvala. Çfarë padrejtësie ka ambasadorit Berisha, është edhe sa shumë gënjeni kur pretendoni që nuk e dini që asnjë prej ambasadave rajonale, absolutisht nuk thon media, absolutisht nuk thon media rajonale as juaja, është një medium. Ndërkaq, ministri Agërvala debatin me deputetën Kadriaj e përfundoi duke lavdëruar punën e saj dhe të qeverisë.